Çifti i parë që do të kërcej samba janë Robena me Dioni. Po të mjepri një mundësi zgjere, mundësi dhe Dionin të dytën pas tokës. Gjdo, kush mund të të binde, ku fanë Dioni? Aaaa, shpëta! Ha, se disa të tjerë mendoj që jam shumë i egrë, jam i të mërshëm, i frikshëm. E duam Rovenën të gjallë, se kjo i e dhe. Është komplet jetër gjithë. Soni është Soni, Rovena është Rovena. Janë dy natyra komplet të kundër të njëra tjetërën. Rovena ka filluar të më pëlqej, dhe më të thënë, dy javët të fundë. Flasë performanta në paso dhe performanta në kontemporan. Është javë shumë e bugur, por mendoj që ne do bëjmë një performant me të vërtet të nivellit të lartë. Mos me ndoni kur që unë do themë votoni ato se nuk duhet të themë të shi numërin. Me njëshja unë, prapë. Me njëshja unë. Me njëshja unë, së më ndrohen. Shumë jam shumë e fatë. Rovena dhe Dion në një samba. Big fat thing overflowing, skin tight dress couldn't hold it. Way too thick like it's swollen. Girl, you're too bad and you know it. When you drop down, lose focus. When I think clap, that's a bonus. That cake looking appetizing. Backpack full, that's a crisis. Bring that body my way. Can't take it off my bread. Look like you do ballet. Hold tight when you tiptoe. Say something when you tiptoe. Talk.